Një fletë në pe, verdit. Po, valla, zërë bëllë herët, të dy ka të me shku. Se pak të të se i marrë këtë dilli, nuk e ljoshëm, së bëjnë ke me. Tani e marrë shumë vështirë, që është vjershëm verdit, të terke. Apet, kur o terke, u duke me morë me palu këtë pola pola. E lidhshin e dërzëshin ata dohonën që është pola. E pse Xhemilja u martua me një burrë të martuar, arsyen e tregon më së miri vetë ajo. Vjehër nuk kom pas, veç e kom pas artakën. Që jam kam mësu më fort. Po, djallë s'ka pas, s'ka pas tri qika, ajo më ka mësu më fort. Krejt me maru veke, me kështu kom zitë të me krauza, gjampera, qerapa, gjithë shka kom maru, me tjerë krejt tana, i kom ditë. Madje Xhemilja tregon që kurrë asnjë fjalë të keqe nuk e di nga gruaja e parë e burrit të saj. Shumë mirë, kur nuk di fjalë të keqe të sojnë, as ajo temen. Ja, kallabllak, këto të baba, veç me babë dhe vllazni. Kur shkova atje 20 rëmë, gjinë të shtirë, gjonë shumë tuk, shumë të punu. Allah këna kurë të në herë me drapen, gjithë ditën e lume, e orat largë, o Zot, shka hjekshëm, djepin krye, knota këtë në herë dhevët, e knotën duar, gjithë ditën të i kurë. Korë, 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 dikur kthejshëm e lidhshëm. Derisa tregon për të kaluarën e saj, Xhemilja nuk lë pa përmendur se më herët njerëzit janë dashur më shumë se sa sot. Po, atëherë i na shku ma shumë, se tash edhe i na desh në një veti ma shumë, tash valla hupi dashnia, atë shkujnë, atë dhinë, atë ma za ma keq. Tash në telefon, shkon me nej dikun, në televizor ose në telefon, ti rriq aty, a i fol në telefon, kur gjo. E këtë në erë s'kena pas telefona, televizoras, bëjshëm llaf, u knaqshëm. Jo, mos e bom Zoti tash ti çfarë teni. Jo ty be, ja, qehrën ja kum harru shumë. Nuk e di, nuk di pse tash a hup dashnia. A s'ka qef me shku njoni te tjetri, as me nej mu knaq.